Kalivaçi është shembulli më i qartë se si dora e njeriut shndron në mjedis të dëmtuar një vend me bukuri magjepse, pjesë e listës së 100 fshatrave për zhvillim turistik. Guroret e ligjshme dhe të paligjshme kanë shfrytzuar kodrat për 30 vite. Bashkia Mimalajt ka ndërmarrë një iniciativë për pyllëzimin e zonave dikur gurore. Jam 5.000 fidan që do të mbile në teritorin e bashkisë me Maliaj, që përbojnë gati 20 hektar për rikuperimin e pyjeve të dëmtuara. Firma me apo pa licencë, apo qoftë edhe individ, e kanë shfrytzuar të gjithë fshatin duke shkulur gur, nisur nga gjendja që ishte. Ne kemi ndërmarrë një iniciativë që ndoshta e i kalon kapacitetet e bashkisë me Maliaj, por ne s'kemi nga të presim që këto gurore të rehabilitohen, kështu që i kemi ndërmarrë vetë këto iniciativa duke i rikthyer në gjendjen e mbashme dhe duke i pyllëzuar. Kalivaçi, i cili shtrihet në brigjet e lumit Vjosa, park kombëtar, ka resurse natyrore që mund të shfrytëzohen për turizëm.